Tashmë të vazhdojmë informacionet të tjera me smira turistëve që kanë vizituar vendin tonë për gjatë kësaj vere, mes tyre ishte edhe një turist i veçantë. Thair Abud është inxhinier austriak që ka vendosur të vizitojë botën me këmbë, edhe këtë vit edhe Shqipërinë, duke bërë qindra kilometra. Në Shqipëri ai ka hyrë nga kufiri me Malinezi me datën 13 qershor dhe ka vizituar disa qytete, por për të mësuar më shumë nga eksperienca e tij, do të lidhemi live me të. Përshëndetje, zoti Abud. Hello, Mr. Abud. Hello. Where did you find the inspiration to travel around Albania on foot? E pyet zotin Abud se ku e gjeti inspirimin për të udhëtuar në Shqipëri me këmbë. It is not the first time that I walked through Albania. The first time was 2014 when I walked from Austria to Mecca, and I entered at that time in Shkodra, and I walked through Borel, and then I entered to North Macedonia. And now on my way from Nordkap to Cape Town, I decided again to walk through your wonderful country, as I really love it. Sikurse nga pyetja që i bëra, ai ka treguar se nuk ishte hera e parë që ka vizituar Shqipërinë, por ka nisur dhe një rrugtim tjetër për të vizituar vendin në vitin 2014, kur ky rrugtim ka nisur nga qyteti i Shkodrës, më pas ka vizituar Burrelin dhe më pas ka kaluar në shtetin Qin në Maqedoninë e Veriut, duke thënë që është hera e dytë që vizitoi vendin tuaj të mrekullueshëm. I would like to know how many kilometers have you done during your journey this time in Albania? This time it was, let me show you here, as I have a logbook. Ndërkohë sa të gjej dhe shënimet e tij, unë e pyeta se sa kilometra ka bërë duke ecur në të gjithë Shqipërinë. So I did 817.73 kilometers from the entering in here on the Skodra Lake. Po na tregon nga harta, thotë që ka bërë rreth 800 kilometra duke ecur brenda rreth rrotullit Shqipërisë, duke hyrë edhe nga Shkodra. Until the border to Greece. Deri në kufirin me shtetin fqin Greqinë. Close to Butrint. Ka kaluar Butrintin dhe më pas ka vazhduar në shtetin fqin Greqinë. Is it tiring to walk that much around the country, like 800 kilometers? How much do you rest and how many hours do you walk around without any interruption? So my longest day on that way was, so it wasn't in Albania, but my longest day was 95 kilometers. So it depends. If I feel very good, I take a long journey. If I don't feel good, so my average is around 30 kilometers a day, and it is not tiring. It is very good. Unë e pyeta se sa e lodhshme duket që të ecësh në gjithë shtetin vetëm me këmbë pa përdorur asnjë mjet transporti, dhe ai më tha që nuk ka qenë shteti në cilin ka ecur më së shumti, por ai thotë që zbaton një periudhë të caktuar me cilën ai ecën rreth 30 kilometra në ditë dhe sigurisht gjen hapësirat e tij për të pushuar në mënyrë që të vazhdojë më tutje udhëtimin e tij. I'm really curious, why are you walking and not using any mean of transport? Taking a transportation is like jumping from point to point, and I connect all those points with my feet. And I can tell you about every meter I walked in Albania as I was there, and it is different as I see the country and I talk to the people on the way. So I'm not the usual tourist. Unë e pyeta për sa i përket pse ecën dhe nuk ka vendosur që të gjejë një tjetër mënyrë për të ecur, për të transportuar nga një vend në tjetrin, dhe ai ka treguar që i pëlqen të udhëtojë duke qenë se shijon të gjitha metrat që ai bën nga njëri vend në tjetrin, dhe kjo është një eksperiencë ndryshe. Unë tashmë dua ta pyes se ku ka fjetur dhe ku ka ngrënë për gjatë këtyre ditëve? And where did you sleep and eat during this journey in Albania? So Albania was wonderful as there are so many hotels and there's always food. So I
I slept, I think, only 3 times in my tent, and I used the hotels and the small apartments. It was a good solution, as I can wash myself, you know. E pyeta përsa i përket të qëndrimit të tij, ai thotë që ka qëndruar me tendën e tij të cilin ai e ka me vete, por po ashtu ka qëndruar në disa shtëpiza të vogla, në apartamente dhe në hotele rreth rrotull Shqipërisë. Po unë dua ta pyes pak edhe për qytetet, për çmimet dhe për ushqimin të cilët gjitha këto i ka hasur. Which cities did you visit when you were in your trip in Albania, and regarding your prices, the prices that you spent, the money that you spent in Albania? The prices were high, or you know, what is your opinion regarding? People were very kind to me when they listened to my story. They gave me a really special prize. So I paid always between 1,500 leki to 2,200 leki. How much is your average in euros per day? How much money did you spend? My average with everything every day, this means that I buy my gears and food and accommodation, everything. It costs me around 30 euros a day. Ai tregon që me gjitha shpenzimet që ka bërë, përfshirë ushqimin, faktin që është akomoduar në një vend të caktuar dhe çdo shpenzim tjetër që mund të ketë harxuar, qoftë edhe për të vizituar vendet e caktuara turistike, ka qenë vetëm 30 euro në ditë. Is it a good price for you, right? It is fantastic price. It was really heaven walking in Albania. Because of the prizes. So you asked me where I have been. So I visit Skoda. Ndërkohë ai më tregon me hartë vendin që ka vizituar, thotë kam nisur nga Shkodra, yes? Leshe. Në Lezhë. Tiranë. Durrës. Në Durrës. I kam mësuar emra të mirë, kështu që po i thot vet. And then I walk to Fier. Ka vazhduar në Fier. Then Berat. And then? Berat. And from Berat to where? And from Berat, then I climbed the mountain Turbet Abbas Ali. Ka vazhduar nga Berati, pastaj? Në? And then Çorovod. Në Çorovod. And then Permet. Në Përmet? And from Permet to Tepelene. Nga Përmeti në Tepelen ka vazhduar rrugtimi I tij. And then to where? Then Gjirokastër. Në Gjirokastër, në skajin më jugor po themi të Shqipërisë. And then? Sarande. Në Sarand. Butrint. Në Butrint. And then the border to Greece. Pastaj ka kaluar kufirin për në shtetin fqin në Greqi. Did you like the food in Albania? You told me before that the food was great, but I want to know more. Which kind of food did you like more? Oh, I love çufte. So this was really my favorite. Trofta? You mean the fish? Yes, çofte. Trofta, yes. And so people called me Mr. Qofte. Qofte. I kanë thënë madje zoti Qofte për shkak se kanë pëlqyer shumë qoftet. Yes, and I love the salad, the cucumber, tomato, onions. Salata me perimet me zarzavatet e stinës. So in Shkodër I had the fish from Shkodër Lake. Ka ngrënë edhe pesh nga liçeni I Shkodrës që I ka pëlqyer. And what else do you want to tell me about your experience? Oh, Albania is a wonderful country. It is really magical, and the people are great. And I walked through many countries on foot, and I felt only in 4 countries very safe, so that I can leave my backpack and go to the toilet by a coffee shop or something like that, and I know that when I came back, my backpack will be here. And those 4 countries were Norway, Iran,
Oman, and Albania. I'm very happy to hear this for Albania. Për ta përkthyer, ai tha që në fakt është shumë I lumtur që ka kaluar në Shqipëri, ka pasur një eksperiencë shumë të mirë, madje dha edhe 2 shembull nga jeta e tij se në rast se do të linte çantën diku për të shkuar në një vend tjetër, ai ishte shumë I sigurt që askush nuk do t'i lëvizte apo do t'ia merrte çantën, duke thënë që Shqipëria është një ndër vendet më të sigurta që ai ka vizituar, duhet thënë që ka vizituar një numër të lartë vendesh, duke qenë se ka udhëtuar rreth rrugë botës. I want to ask you something about a post that you have, an Instagram post, in which you wrote about the generosity of Albanians. How did you notice it? And can you tell me about your personal experience from this journey? You know, people were invited me sometimes home and show me how they live and they let me 2 or 3 times sleep in their homes. Unë pyeta për bujarinë e shqiptarëve, duke qenë se sikur të shihet nga pamjet ai ka postuar disa fotografi me një mbishkrim që shqiptarët janë shumë bujarë dhe ai thotë që shqiptarët më kanë lënë të flejnë në shtëpinë e tyre në disa vende, në disa shtëpi dhe kjo gjë I ka bërë shumë përshtypje. So you know, I'm a foreigner. I'm walking on the street. People are talking to me, and after 10-20 minutes, they invited me to home. So this you don't find this wherever you in other countries. Not everywhere you find that. Ai thotë që pasi fliste me njerëzit në rrugë për 10 apo 20 minuta, njerëzit ishin aq bujarë saqë e thrisin atë për të qëndruar në shtëpinë e tyre dhe thotë që kjo është diçka e çuditshme për mirë sepse nuk I ka ndodhur ta has në shtetet e tjera apo në eksperiencat e tjera që ka pasur në vendit që ka vizituar. Is it everything that you needed to say about the generosity and your experience? You know, if you talk to somebody and you feel well, even if you don't know him, so this says very much about a country, and you know you are safe in this country. You can sleep, you can put your head, close your eyes, and you are safe. This is very, very, very much if you are on foot or on cycle. Ai dhe njëherë po rrethën eksperiencën e tij duke thënë që Shqipëria është një vend I sigurt mbi të gjitha për një person I cili ka vendosur që të udhtojë në Shqipëri duke ecur pas një mjet transporti, pa makinën e tij, pa njohur asnjë dhe pa pasur asnjë shoqërues. Unë dua ta pyes pak se si ka qenë perceptimi I tij për Shqipërinë edhe si ishte në momentin ku ai erdhi në tokën shqiptare, qoftë në vitin 2014, qoftë edhe tani. How did you find about Albania? Did you know about Albania before your 2 trips in Albania in 2014 and in 2022? And what was your perception before coming in Albania? The news about Albania are not good wherever you are on the world. They are telling Albania is a bad country. So I didn't face that. I told you what I face: generosity and great people. So when I was 2014 in Albania, I saw that the country was much poorer than it is now. When I walked 2022, so some weeks ago, through this country, this summer, it was. The country was rebuilt. The people has more possibility to do something. This is what I have seen. But I have seen also that this is done by the population and not by the government. I thought që kur kishte dëgjuar për Shqipërinë përpara se të ndërmerrte 2 udhëtimet e tij në 2014 dhe në 2022, nuk ka pasur një perceptim të mirë nga njerëzit të cilët flisnin për Shqipërinë, nuk ka pasur lajme të mira, por sigurisht sikurse ndau dhe nga eksperienca e tij që çka ka qenë shumë ndryshe nga momenti që ka pasur 2 vizitat, po ashtu ai ndau me ne edhe faktin që ka parë ndryshime dhe progres në Shqipëri, por thekson që nga viti 2014 në 2022 progresi është nga njerëzit dhe jo nga qeveria, nuk ka parë progres nga qeveria. Let me tell you about the generosity of Albania. So when I arrived to Sarande,
I went to a hotel and asked for a room, and the guy on the reception told me, "I'm sorry, we don't have a room." And then he gave me 10,000 leki. He said, "Please look for a room outside. I cannot help you on that." And then when I arrived to Butrint, and there is a hotel in Butrint very close to the archaeological site. And when I entered there, and I took 2 minutes to the owner, and the owner invited me in his hotel. He didn't even took one leki. And when I passed the border, he came to Greece, and because he was following me, and he brought me water when I was in Greece. So this is Albania. Ai po vazhdon të më të rrefej mua për eksperiencën që ka pasur lidhur me bujarinë shqiptare, duke thënë që ka pasur dy momente, në një moment ku ishte në Saran dhe kishte trokitur një hotel për të marrë një dhomë, ndërkohë që pronari kishte thënë që ne nuk kemi një dhomë, por i kishte dhënë para për të gjetur një dhomë tjetër, dhe një rast tjetër në Butrinë, ku kishte komunikuar me pronarin e hotelit dhe po ashtu ai kishte treguar bujarinë e tij, që jo vetëm që kishte mirëpritur, por i kishte dhënë dhe ujë me vete, duke qenë se ai do kalonte më pas nga Shqipëria në shtetin fqin në Greqi, nga ku ka vazhduar dhe rrugtimin e tij, itinerarin për të udhëtuar në botë. I would like to know that if this kind of bad publicity, as you mentioned before about Albania, is damaging the tourism and let's say Albania, regarding the tourists that want to visit Albania? I just can say everybody told everybody go to Albania. When I showed the I make every day a posting on my Instagram and on my Facebook site. And when I showed the people in Austria and in Germany, or my followers, Albania, I think around 20 people came to Albania to visit Albania, as I show them how Albania is. E pyeta pak për publicitetin e keq që ndoshta mund t'i mbajë turistët e larg vendit, ose sa e dëmton kjo tek tjerë, dhe ai më tregoi për eksperiencën e tij, duke thënë që ai u ka treguar gjithë miqve, përveç se ka postuar në rrjetet sociale, u ka treguar miqve për eksperiencën e shumë të mirë që ka pasur në vendin tonë, dhe madje kanë ardhur rreth 20 persona nga rrethi i tij ngushtë, të cilët kanë ardhur për ta vizituar pas eksperiencës pozitive që ai ka ndarë me ta. If you walk through the country, you see different things. You get in touch with different things as when you are just a tourist and going from point to point. So this is what I am showing in my posting. In what kind of areas do you mean that when you are walking and seeing? When you are meeting the people, the Albanian people, or when you are visiting Albania and you like Albania, or both of them? It is, of course, both. But I see Albania, I see the countries where I see things people are not seeing that usual, as I do it step by step, and I tell stories about what happened, what I see, how I get integrated in that country. Yes, please continue. So this is very different as when I'm as a tourist, a very normal tourist in a country. So I'm driving a car from Tirana to Durrës, but I don't know what is in between Tirana and Durrës. Ai thotë që vërtet e ka ndjerë gjithë mikpritjen, bujarinë shqiptare, dhe është vërtet shumë i lumtur që ka vizituar Shqipërinë, dhe mendon që është një shembull shumë i mirë për të dhënë një feedback, për të dhënë një koment pozitiv për Shqipërinë, sepse ndryshe nga shumë njerëz të cilët mund të kenë ardhur në Shqipëri nëpërmjet makinës apo mjeteve të tjera të transportit, ai e ka parë Shqipërinë cep me cep, duke qenë se ka bërë rreth 800 kilometra për ta vizituar gjithë vendin tonë, dhe shumë i sigurt për gjitha komentet pozitive që ka dhënë për vendin, të cilat ai thotë që janë histori shumë të mira që jo vetëm i ndan për veten e tij, por i ka për veten e tij, por i ndan dhe me miq dhe njerëz të cilët e ndjekin atë në Instagram. Thank you. If you want to add something more?
I have to say thank you very much to Albania and the Albanese I met on the way. You are really great people. Thank you so much. Will you come back again? If I can, yes, with pleasure. Përveç se ka falenderuar qytetarët shqiptar për çdo gjë që kanë ofruar eksperiencës e tij, ai thotë që në rast se do ketë mundësinë do të rikthehet sërish në Shqipëri me shumë dëshirë. Thank you very much for the interview. Dankeschön. Danke auch. Einen schönen Tag. Have a nice day. Thank you. Bye.